Sieni, mirë. Mirë. Kush u ka vesh kështu? Sieni, mirë. Vetëm vesh. Vet me lekët e tua, Sieni, mirë. Ty ta dhash herë dorën se takova përpara. Ai pick up diçka se mua më kanë thonë që Julian Deda pick up tek opresin. Presin. Po. Falenderoj dhe Migjen Baton, i cili është. Fal. Sadri se ke një job tu, Sadri. Ka një Abzd. Çi çfarë thoj? Ai. Bravo. Me shkaj ke lifë lëkë të vdo, me Viagra? Po jo, jo, qiko, Viagra? Jam me Sadrin në emision. Sadri jam e, e me kokë modhe. Jam një shumë i bukur, kam shumë respekt, si artist. Po si janë erdo si ti. Po një fjallë e kisha për Juli Dejden, më duke se këtu. Po për i tërë burë, për... A, lërë, lërë se i ta më... Po për i tërë burë, për unë...